Kështu ajat, përveç që zihen edhe pjeken, të dyjat janë receta shumë të përdorura, po hajde ta shtrojmë pyetjen pse janë të shnetshme kështojat? Vetë ngjyra tregon që është përshtatshme për këtë natyrë, për natyrën tash edhe për vjeshtën. Realisht, kështënjat, që të na kuptojnë. Se në Prishtinë si që thonë. Po. Realisht përmbajnë shumë fibra, përmbajnë vitamina edhe minerale shumë të rëndësishme që janë shumë domosdoshme për periudhën e vjeshtës edhe kur fillon mu, do më thënë, kur fillon mu ftof koha, kur trupi ka nevojë për ma shumë energji, këto përmbajnë karbohidrate, që nuk janë karbohidrate thjeshta, po janë karbohidrate komplekse. Karbohidrate që nënkupton, që janë karbohidrate të mira. Për shembull, dallimi mes karbohidrateve komplekse dhe thjeshta, dallon bukfalisht buka integrale që është përdorë drithi i plot.